Komisioni i Prokurimit Publik ka rrëzuar një tjetër vendim të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave të Autoritetit Rrugor Shqiptar. Bëhet fjalë për procedurën që lidhet me rehabilitimin e segmentit rrugor, mbi kalimi pallati me shigjeta rreth rrotullimit Shqiponja loti i parë. Komisioni i Prokurimit Publik ka pranuar ankesën e depozituar nga Bashkimi i Operatorëve Salillari dhe Bajrami N, duke kualifikuar këtë bashkim operatorësh. Vendimi i Komisionit të Prokurimit Publik e ka gjetur si të jashtëligjshëm skualifikimin e operatorit Salillari nga gara, i cili është diskriminuar sipas tij në vlerësimin e tenderit duke e bërë atë si ofertën e suksesshme. Fondi limiti vendosur në dispozicion për këtë segment është 2.2 miliard lek, por kjo vendimarrje mund të ndryshojë rrjedhën e fituesit pasi Salillari ka paraqitur ofertën më të ulët prej 1.77 miliard lek, krahasuar me kompaninë Vëllëzërit Hysa, oferta e të cilëve ishte 1.78 miliard lek. Më herët në tenderin e zhvilluar në muajin qershor, morën pjesë 8 kompani, 5 prej të cilave u skualifikuan nga gara duke vazhduar gara vetëm për 3 ofertues: Vëllëzërit Hysa, Curri SHPK si dhe Vega. Ky është tenderi i tretë i zhvilluar për këtë segment rrugor. Punimet për këtë pjesë të UNAZ-s janë kthyer shpesh në qendër të akuzave dhe debateve për shkak të skandaleve të mëdha të ndodhura.